shkruan Jakin Marena. Po thuaj se në çdo orë të ditës apo të mbrëmjes, Ilir Meta dhe Sali Berisha janë prezent në media, rrjetet sociale apo edhe në ekrane, si figura qendrore e paneleve televizive në emisionet e shumta që tashmë gëlojnë në këtë vend. Shpeshtimi i daljeve të Berishës dhe të Metës në publik po lëviz sipas amplitudës së habereve që marrin nga kryeqendrat e kancelarive të botës, Washingtoni dhe Brukseli, që vinë herë në formë thashëthemëshe, herë dhe me deklarata zyrtare, madje edhe atëherë kur këto kancelari bëjnë pushim dhe nuk merren me Sali Berishën e shpallur non grata nga SBA dhe Ilir Metën e abandonuar dhe kandidat për këtë çmim të madh, janë vetë drejtuesit e paneleve televizive që i përhapin këto lajme si një thashëthemnaj që lëviz pastaj sindikat në të gjitha mediat e portalet shqiptare, për t'u kthyer në burim dhe për t'i besuar si të vërteta dhe ai që i shpiku. Kaq duhet, dhe Ilir Meta e Sali Berisha dalin nga koordinatat apo binarët e një njeriu dhe politikani normal. E filloi presidenti i vendit duke recituar poezi apo duke evokuar kohën e para popullit të 2 marsit, kur përplasej me Fatos Nanon e merrte ministrat në telefon me pijama dhe bënte telef për punët e pakryera, porosite e pasjella për të apo dhe problemet të tjera, që e hallakasnin asaj kohe pasi ishte në një moshë tepër të re, pavarësisht se ishte në krye të qeverisë shqiptare. Me një fjalë, Meta kujton me nostalgji kohën kur ishte kryeministër aty rrotull të 30-ave dhe na acarime si për kërcënon tani se do jap përgjigjen e merituar për të gjithë kundërshtarët e sotëm, që janë tashmë dyshja Rama Basha, duke u zotuar se bashkë me popullin e 2 marsit do t'ju tregoj vendin. Teksa shfletojmë kronikën e asaj dite ka mistere. Nuk është larg, pasi nuk janë mbushur ende 2 vite nga ajo ditë kur Ilir Meta mblodhi në bulevardin Dëshmorët e Kombit njerëz nga PD-LSI dhe miq të tij të tavolinës, alpinizmit apo plazhit, dhe sulmoi kryeministrin Edi Rama, ambasadoren amerikane Yuri Kim, vet Amerikën, të shoqëruar me tundjen dhe puthjen e flamurit shqiptar dhe amerikan, aqsa detyroi dhe ambasadoren Kim që të thotë stop përdorimit të flamurit të SBA-ve. Askush nuk e di ende se çfarë përfaqëson populli i 2 marsit, njëherësh askush ende nuk ka hyrë në kokën e Ilir Metës për të zbërthyer kodin biologjik të tij e për të marrë vesh se çfarë kërkon të thotë me kërcënimin e tij përmes popullit të 2 marsit. E vërteta është se pas këtij tubimi Edi Rama fitoi sërish zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021, duke hyrë në histori si i vetmi kryeministër që fiton 3 mandate rresht bashkë me partinë e tij PS, ndërsa po përgatitet rëndësishëm për të fituar zgjedhjet në 6 bashkime 6 mars dhe zgjedhjet e përgjithshme vendore pas një viti. Ndërsa Ilir Meta avion të këndoi këngën Ina Inat, postoi foto me mallkuesin më të madh korçar Ilir Vrenozi, të recitoi poezi zite e Naim Frashërit, apo të poetëve të huaj për Skënderbeun, të puth mace e qen dhe të pres me krenari të liqshme një shkurtin, kur me shpresë të Zotit do t'jen shëruar antarët e gjykatës kushtetuese nga Omikroni për të marrë vendimin e shkarkimit ose jo të ti. Dhe me që jemi te kushtetuesia, Meta i kërcet dhe një presion trupës gjykuese të saj pas i kërkoj procedim disiplinor nda i gjykatës Fiona Papajorgji, me argumentin se pas ka gjykuar jo drejt ankimimin për zgjedhjet e 30 qershorit të para 3 viteve tashmë, dhe teksa ndjek të gjitha luhatjet e humorit të Ilir Metës, të gërshetuara me akuzat konkrete herë ndaj ambasadës amerikane, herë ndaj Rama Bashës, e herë ndaj Papajorgjit të kushtetueses, gjendet dhe filli që të çon tek shkaku i destabilizimit emocional të Ilir Metës, i shprehur në të gjitha daljet publike në emisione apo edhe në rrjetet sociale. Me sa duket ka dëgjuar ndonjë haber Meta se do të shkarkohet nga posti i lartë i presidentit, shkarkim që mund të pasohet dhe me ndonjë vënje para drejtësisë për shkak të akuzave të shumta në drejtim të tij, për kohën që ka qenë në qeverisje 90% prej të cilave janë artikuluar nga miku i tij dhe pika e dobët e tij Sali Berisha. Me sa duket diçka ka dëgjuar se po përgatitet diçka kundër tij, apo edhe i kanë futur xizat të paudhët e mediave dhe politikës që lajm duan. Dhe me një met të dal nga koordinatat normale, lajmi dhe gallata janë të garantuara, pasi destabiliteti shoqërohet dhe me ndonjë pije të fortë se qefi ka të gjitha, qoftë dhe në fund të herës në ritmin e këngës Ina Ina, që ka tash sa vite që e këndon Meta për Ramën, por me fitoret e një pasnjëshme të kryeministrit aktual, me sa duket i është kthyer në bumerang vet presidentit, ndërsa Sali Berisha e ka me Lulzim Bashën më shumë se sa me të tjerët, duke përfshirë dhe Edi Ramën, të cilin e përdor si emërtesë për të treguar se ka marrë peng Lul Bravën. Berisha duket më i koaliduar, teksa godet vetëm në një objektiv për të marrë postin e kryetarit të PD-s, të cilin sipas tij e ka vjedhur padrejtisht nxënësi dhe biri i tij politik Lulzim Basha. Një natë më parë kryeministri demokrat e lider historik i PD-s shënoi dhe kulmin e aktivizimit të tij mediatik. Njerëzore politik i shtyr ndoshta nga ndonjë haber i fundit i ardhur nga qendrat e kancelarive botërore Washingtoni dhe Brukseli, që ashtu si Ilir Metën e kanë nxjerrë nga binarët e një njeriu dhe politikani normal. Është me të vërtetë dhimbshme teksa sheh një plak 70
27 vjeçar, që i bie kryqet tërthor Shqipëris duke deklaruar të pabesueshme se është ardhmja e vendit, duke grishur popullin demokrat që ta mbështes për të marrë drejtimin e PD-s që sulmon Amerikën, por edhe kujton takimet me përfaqësues të lartë të qeverisë së saj, që sipas tij i kishin kërkuar dëbimin e Bashës këtu e vitë më parë, i kishin propozuar dhe një emër të ri për kryetar PD-je, por që fatalisht mbajti Bashën dhe vetëm një sekond më vonë sulmon Rusin, merr në mbrojtje Ukrainën dhe akuzon qeverinë shqiptare se pse nuk dërgon armë municion në Kiev për popullin vëlla Ukrainës. Ndoshta i kujtohen fishekët e skaduar të gërdecit e të forcave të armatosura shqiptare të kohës kur ishte kryeministër dhe lëvizeshin nga djali i tij Shkëlzen, që dërgoheshin me shumicë tek populli vëlla afgan, megjithse ishin fishek kinez të vjetër dhe të dalë jashtë përdorimit, duke kontribuar ndjeshëm në humbjen e forcave qeveritare në atë kohë përballë talebanëve të armatosur mirë bukur dhe me fishek saglam. Ndërkohë që një natë më parë Berisha shënoi hapin e madh ku u ngrit në emision televiziv dhe tregoi me këmbë duar se si duhej bër politika. Sondazhi, ekonomia, revolucioni paqësor për largimin e lulit dhe ardhjen e tij sërish kryeminist për t'u hakmarrë ndaj Ramës dhe Sorosit që e shpallën sipas tij nën grata në SBA. Një mishmash i desh, kërcënimesh, copza, kujtimesh si për të treguar se deri ku të katandis halli, sa ngredhe një pensionist gati për t'u bërë stërgjysh, për të vepruar si një plak serhosh në ekranet televizive në mëngjes, drek, darkë dhe gjatë gjithë ditëve të javës. E theksojmë dhe një herë, nëse dëshiron të matësh nivelin e forcës së Haberit që vjen nga Washingtoni dhe Brukseli, mjafton të shikoni sjelljen e Metës dhe të Berishës dhe e keni të garantuar përgjigjen. Nëse do dalin nga binarët normal njerëzor dhe politik, lajmi për ta është kërcënues i rënd dhe paralajmëron pasoja të rënda për të dy, por edhe paralajmëron ecuri pozitive për Shqipërinë. Përdorin jo shqiptar si barometër njerëzor Ilir Metën e Sali Berishën për të parë mbështetjen e aleatëve për mbarvajtjen e vendit dhe për të bindur se vetëm sistemimi i tyre aty ku e kanë vendin do të sillte prosperitet për Shqipërinë përmes disa liderëve të tjerë të rinj. Kuptohet dhe pa Bashën që është nën produkt politik alla Berisha e bashkëfajtor me të për 16 vite me radhë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.